ja konteston edhe pozitën prej kryeministri edhe profesionin prej ekonomisti. Për më tepër, Avni Zogjani nga Lëvizja Vetëvendosje jashton edhe një mbiemër cilësor Abdullahotit. E të gjitha këto i bëri të dielën për ta kritikuar se dëmtoi Kosovën kur nënshkroi dokumentin në shtëpinë e bardhë, kundër të tjera zotohet se nuk do të kërkojë njohje e as antarësim të shtetit për një kohë. Kemi pra një kryeministër të çuditshëm që mendon se ekonomia mund ndahet nga politika, dhe që mendon se Kosova ose një shtet mund të heqë dorë nga të qenit shtet përkohësisht. Si pas ti, nga kjo marveshje përfitoj vetëm pala serbe, përshka Kosova do t'i asistoj asaj në fuqizimin ekonomik. Mallrat që kalojnë në për Kosovë janë të lira, kurse ato që vinë me origjinë nga Kosova ju e dini që pengohen. Zogjani thot se delegacioni nga Prishtina dështoj të asiguroj njoje nga Serbia, përshka ishte thënë se në Washington kjo do të ndodhë me do e mos. Hoti i ka konfirmuar opinionin ndërkombëtar se Serbia nuk do ta pranojë Kosovën. Për disa nga pikat, antari kryesisë së vetëvendosjes konsideron se janë përsëritje planeve të procesit të Berlinit, vetëse të ngushtuara në raportet Prishtinë-Beograd.